Pas mbledhjes së Asamblesë Socialiste në Vlorë, ku përcaktua si kandidat i këtij qarku Ermal Dreda, në orën 19, Partia Socialiste mbledh kryesin për të përcaktuar emrat e 61 kandidatëve. Kam në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin Ermal Qori nga Selia e Partisë Socialiste. Mirëmbrëma Ermal, çfarë vendimi të pritet të marrë kryesia e Partisë Socialiste pasi deri më tani dy janë emrat e përcaktuar? Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia, Ermal Dreda në Vlorë, gjithashtu është thënë që 90% e kandidatëve do të rikonfirmohen, apo pritet të ketë surprize? Po, në fakt, pritet që dita sot në tjetët e definitive, në kuadër edhe të një raporti përfundimtar në atë që ka në konsideruar si lista zyrtare e kandidatëve të Partisë Socialiste, cilët pritet të futen në garën e 14 maj, dhe themi që deri në këto momente ka një pjesë të mirë të rikonfirmuar të kandidatëve aktual, ose themi kryebashkiakëve aktual të Partisë Socialiste, ndërsa rrethorës 19 pritet që nisja e kryesisë në këtë mbledhje dhe në përfundim të saj pasi të janë diskutuar përgjatë mbledhjes të gjithë emrat konkret për secilën bashkinë të gjitha bashkitë e vendit, të gjitha qarqet do dalin në përfundim të saj drejtuesit politik të qarqeve për të bërë publik vendimin e kandidatëve të cilat ata kanë vendosur në mënyrë përfundimtare që do të futen në garën e ardhshme të 14 majit pikërisht për kryetar bashkiet e listës definitive. Ndërsa deri në këtë moment që ne jemi duke folur ka një konfirmim po e quajmë kështu të një pjesë të mirë të kryebashkiakëve të cilët janë aktualisht në detyrë dhe që pritet të jetë edhe një shans i dytë për ta për të kandiduar edhe një herë në këtë zgjedhje të ardhshme vendore, ndërsa do të ketë padyshim edhe lojtarë të rinj që do të futen në fushë në këtë garë të Forcës Socialiste pretendojnë që të kenë shumicën e bashkive edhe sikurse janë shprehur në raste të tjera, ndërsa janë afro 7 bashki ato të cilat vijojnë ende të jenë me pikpyetje në kuadër të një diskutimi që pritet të bëhet edhe gjatë mbrëmjes së kryesisë gjatë momenteve në vijim pikërisht për të përcaktuar se cilët do të jenë kandidatët që do të përfaqësojnë socialistët në disa bashki. Po ndalim konkretisht me disa nga bashkitë kryesore, të cilat në fakt ka patur ndryshime dhe që sigurisht do të ketë edhe një kandidaturë të re, duke nisur që nga i Bulqizës, pikërisht pas arrestimit të kryebashkiakut Adha, pikërisht socialistët duhet që të mendojnë një emër të ri për këtë bashki, do të vijohet më pas edhe me bashkinë e Librazhit, një pikpyetje mbetet ende nëse do të kandidohet gjithashtu kandidati aktual ose kryebashkiaku aktual i Divjakës, një pikpyetje mbetet në rast se do të ketë një mundësi të dytë për kryetaren e bashkisë Dimalit. Bashkia e Kuçovës do të jetë gjithashtu një bashki e cila do diskutohet gjatë ditës së sotme për të parë nëse do të ketë një figurë të re pikërisht për të kandiduar socialistët në qarkun e Beratit, kjo edhe në kuadër të zhvillimeve të fundit politike të ndodhura atje, por gjithashtu edhe në ato në të gjithë vendin për të parë se ku janë më së miri socialistët. Theksojmë që deri në këtë moment socialistët kanë ushtruar më herët një le të themi analizë konkrete në të gjitha bashkitë e vendit, duke bërë edhe sondazhe për të parë se cilën nga kandidatët preferohen më së tepër nga le të themi strukturat kryesore të Partisë Socialiste, por edhe nga qytetarët në bashkitë konkrete. Sigurisht e theksoj edhe ju pak më herët, një vendim përfundimtar është marrë në raport me bashkinë e Vlorës, ku është kandidati Ermal Dreda, ai i cili do të përfaqësojë socialistët në zgjedhjet e ardhshme vendore pikërisht në këtë garë që ka patur shumë polemika dhe diskutime për bashkinë e Vlorës edhe pas problematikave të ndodhura më herët ndërmjet kryeministit Rama dhe kryetarit të bashkisë aktuale pra zotit Leli, pikërisht duke i dhënë një tjetër mundësi një tjetër kandidat, sikurse edhe rasti i ambasadorit Brella që ka një në fakt karrierë të gjatë politike më përpara edhe si diplomat në Emiratet Arabe. Megjithatë, pritet që gjatë ditës së sotme të paktën katër qarqe të mbeten pa ndryshuar Veliano, bëhet fjalë për qarkun e Tiranës, ku sigurisht do të kryesohet nga kryebashkiaku Erjon Velia, ndërsa do të jetë po e njëjta skem edhe në Korçë, po e njëjta skem do të vijohet edhe në Gjirokastër, gjithashtu edhe në Lezhë, pra do të futen në garë po me të njëjtën kandidat aktual që janë tashmë pjesë e strukturave vendore dhe në krye të bashkisë. Pritet gjithashtu që nëse flasim me shifra, afro 54 kandidat janë të qartë për socialistët, çka do thotë që ata kanë bërë një analizë paraprake dhe pritet që të ketë sot përfundimisht një shpallje publike të tyre, megjithëse ne kemi mundur të nxjerrim edhe më herë të këta kandidat që do të përfaqësojnë socialistët në të shumë bashkitë e vendit, ndërsa 7 prej tyre vijojnë ende të jenë pikpyetje që padyshim pak momente më pas edhe pas përfundimit të mbledhjes së kryesisë ne do të kemi mundësi të shohim edhe emrat konkret në këto bashki që kanë qenë pikpyetje deri në këto momente. Kujtojmë gjithashtu që Bashkia e Shkodrës do të ketë një emër deputeti i cili do të kandidojë për këtë bashki duke i dhënë kështu le të themi optimizëm socialistëve, pra do të jetë Benet Beci ai i cili do lër postin e mandatit të deputetit dhe do të vijojë për Shkodrën. Besiana Jazë do të jetë gjithashtu një tjetër deputet në radhën e socialistëve që do të lër mandatin dhe pikërisht do të vijojë më pas edhe me kandidimin në bashkinë e
Gramsci, ndërsa do të jenë disa emra të tjerë të cilët priten të vendosen gjatë mbledhjes së kryesisë së ditës së sotme për të përfaqësuar një herëmir socialistët në garën e arshme vendore. Ermal Bashki, kryesoret e vendit janë Durrësi, Elbasani dhe Shkodra. Kush janë emrat që përflitet për këto bashki? Gjithashtu duke marrë parasysh edhe deklaratat e mëparshme të Partisë Socialiste që pretendimi kryesor i tyre është që të marrin edhe Bashkinë e Shkodrës që është në duart e demokratëve në këtë moment. Po, sikurse po e theksohet paktën, Tirana do të vijojë të jepet një shansë së dytë të kryetarit aktual të bashkisë Erion Veliajt. Shkodra do të vijojë me Benet Becin, pra me deputetin që theksova pak më sipër si një ndër kandidaturat që socialistët shpresojnë shumë që të kenë mundësinë e fitores, pavarësisht se kanë kërkuar gjëre gjatë në fakt të çështjen e fitimit të bashkisë së Shkodrës, por që një bastion i djathtë i njohur normalisht pritet që të ketë në pak, le të themi, garë elektorale të fortë, pasi janë deputet, janë demokrata cilët kanë patur mundësi të fitojnë këtë bastion të Shkodrës. Padyshim do të vijohet gjithashtu me Durrësi, me Mirana Sakun, ajo që është aktualisht kryetare e bashkisë e Mëruar, dhe që do të jepet gjithashtu një mundësi e dytë dhe një shans. Pikërisht kujtojmë që të paktën deri në këtë moment gara ka qenë shumë e fortë edhe në kuadër të asaj çka është theksuar më sipër nga ana e deputetëve që kanë zhvilluar punët në terren, ku padyshim kanë patur ata angazhimin maksimal për të vijuar të paktën deri në këtë moment, le themi, mbështetjen e tyre për kandidatët, gjë kjo e kërkuar edhe nga kryesia e grupit parlamentar socialist, por edhe nga vetë kryeministri Edi Rama, të cilët deri në këtë moment kanë bërë vetë takime në terren për t'i dhënë mundësi dhe një avantazh, le themi, gjithë kandidatëve që shihen me optimizëm dhe që padyshim kanë marrë edhe mbështetjen e bazës, por edhe të strukturave vendore të Partisë Socialiste. Ermal Qori, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për të gjitha detajet që përcollën në studio. Të falenderoj, apo të mbarem.